Ndryshimesh. Këti profesori më tregon një foto kur ishte i vogël dhe i binte në skenën e festivalit Lodrës. Këti Engji këndon superstar. Këti më kujtohet Rosela Gjulbegu dhe Arber Arapi vinë bashkë me... Pushtojnë skenën e festivalit. Vinë bashkë me skenarin e Adi Krasës dhe Paulin Shtjefnit për të prezentuar atë edicion shumë interesant, me thënë të drejtën, edhe të mbushur me shumë emocione. E kemi kujtuar atë edicion edhe në episodin tonë të parë kur patëm kënaqësinë të kishim këtu Inva Mullën sepse kryetari juria dit ka qenë profesor Avniu në festival. Si e gjete veten ti në festival, si e rritur? Jam shumë kureshtare të dim, pas tërë asaj përvoje të ethet, ju ishit me vërtet superstar atëherë, nuk ishte kështu, nuk e thoshte veç kënga, ne ethet ishin kështu, event në familje, çfarë do bësh të premte, do ulemi, do mlidhemi, do shohim ethet. Po si duket ai trishtimi im në përfundim të eksperiencës së festivalit fëmijëve ishte thjesht kështu i përkohshëm sepse ai ylli më ndriti edhe unë shkova te ethet. Dhe ishte merite e një pune edhe një përzgjedhje artistësh të mirë që vinin nga festivali i fëmijëve për jetës vërtetës. Edhe tani un via me shumë përgjegjësi, domethënë via me një kështu rol pak më rritur, më serioze, se si tha Engji, më kujtoj në fakt shumë momente që kënaqësia më e madhe e festivalit për ne fëmijët ishte kjo loja e qefi me njëri tjetrin e mazditet e bukura që kalonim, kështu që kam shumë kujtime dhe por pika referimit është profesor kujtimi, që mendoj që jo vetëm mu që kam pas fatin dhe gjithë brezat që kanë pas fatin me punu me te, por më vjen keq për ato që s'do kenë mundësi ta njohin edhe ta din punën e jashtëzakonshme dhe dashurinë e madhe. Dhe mendoj që ai festival ka qëndru i fort, i ka përballu gjithë sfidat, vetëm fal vullnetit edhe përkushtimit të energjisë të tij jashtëzakonshme, sepse e donte aq shumë, sa mendoj që ka sakrifiku shumë çka nga jeta, karriera, vetëm për ta mbajt dhe për të qëndru besnik ati zotimi që kishte marrë që herët për të drejtu. Vetëm një vit kam qenë edhe e kuptoj perfekt se çfarë po flet Rosela, se ka qenë një nga figurat dhe një nga imazhet që unë mbaj mend me dashurinë më të madhe atëherë. Aty në fakt i gjithë stafi është shumë i mirë, se kur drejtuesi është shumë i mirë, gjithë energjia pastaj tek pjesa tjetër është normale që vjen si val detit. Kam prezantu dhe festivalin e 50. Festivalin jubile. Që pastaj të drejtën është gur kilometrik ajo që kemi bërë gjithë bashkë në festivalin e 50, sepse ishte një gjë krejt ndryshe nga ato që kishim bërë më përpara. Edhe në ekran, Rosela ishte me Julin, në kulmin e suksesit Julit të, si aktor humori, erdhi në festival. Ai është një moment tjetër pastaj i imi shumë i vështirë, por
që më bëri shumë mirë, sepse unë nuk kisha, ndoshta asnjë muaj e pak që kisha humbë babin. Babi. Dhe e majmë në bisedën bashkë. Përsor kujtimi, bashkë me ty, ullëm pim një kafe dhe them drejten në momentin e parë, thash nuk jam një gjëndje emocionale për ta përbalu një gjëtë t'il, sepse sigurisht është t'impenjim serios dhe don pun për kushtim, unë mbajmën jam zhvendos 2-3 javë në Shkodër, që të tri afër, sepse ti punoje me skenarin, pas te ti duhet përfshihesh tek fëmijët, sepse një në këngët, atmosfera. Dhe me thëmë të drejtë, edicioni i 50 ka qenë shumë impenjativ, se dhe me në që ka qenë një në festivalet më të bukra, sepse është ba... Galaja ti ishte në natën e dytë, të bëjnë në skenën më të madhe ndo një herë. E, ishte shumë e bukur pastaj se shikoje xhamin, kishën, kisha ortodokse, nën ka qenë një marsh shumë i bukur viziv, po përveç përgatitjes si është zakonshme të ftuarve, puna kolosale që pesha më e madhe patjetër ishte ju organizatorëve. Dhe kur erdha pak e, si më thënë, sigurisht si një njerëz që ka humbur prindin shumë shpejt, isha, po kisha të besimin që ju ulim atë humorin e tij, si më thënë, por do më ndihmonte, do më ndihmonte siç ndolli realisht, domethënë. Ma nuk e di, më kanë dhënë ato fëmijë një dashuri dhe një paqe dhe thash sa mirë bëra që erdha, sepse ishte si një recovery, ishte mora veten pas një periudhe të gjatë vuajtjesh, një dhimbje shumë të madhe dhe më dha një forcë, më dha më nikoj aq mirë dhe maj mend gjithmonë që me Julin që vinte më merrte në shtëpi, më thoshte tani do ikim prova. Edhe i thoshe po ikim prova. Po nuk ishte rruga për prova, po ikim shiroge pimi kafe. ta hapi pa donarin. Do e kapi paniku Manjolin kusht mos na shofin aty. Je, se kam folur me Manjolin. Ole. Edhe zhdukeshim. Zhdukeshim për një orë se Shkodra vogël, nuk si më janë bite telefon. Erdhme. Ne ndërkohëshim te kafja. Edhe ka qenë një emocion jashtëzakonshëm, energjia, dashuria që ju të gjithë më falët, sepse siç thash, ishte një moment i vështirë edhe për ju për ta menaxhu këtë anën time emocionale, por ndërkohë për mua ishte një shërim. Kështu që faleminderit shumë që ma keni dhënë këtë mundësi. Edhe shpeshherë ndodh që në momente shumë të vështira kur të vinë propozime të tilla në fillim stepesh, por bën shumë mirë sepse të ndihmon që të rimëkëmbesh në një farë mënyre. Kështu që kujtimet e mia me festivalin janë të shumta, jam e lumtur që vi nga festivali i Shkodrës, edhe do të jem përjetësisht mirënjohëse zyshës time Mësuese Nadit, që e para që më besoi, pastaj profesor Kujtimi që më shtyu, më ka dhënë shumë korajo gjatë periudhës etheve, më ka ndihmuar shumë që edhe të bëja prova dhe të përgatitesha paraprakisht para se të shkoja dhe të konkuroja. Kam marrë shumë dashuri dhe jam shumë e lumtur që siç tha edhe Engji është fiks ai kulmi i momenteve më të bukura të një fëmije që kalon një fëmijë të bukur, shëndetshme, të gëzueshme, të sinqertë, të mushur me art. Edhe të mushur me art. Kështu që kur më pyesin, si më thanë, po ti, si më thanë, nga e ke këtë e para, sigurisht nga familja, nga prindët e mi, Ardashës edhe mami që e vogël, ka qenë pjesë aktiviteteve artistike, po të shti kur ke fatin me linë Shkodër e ke, edhe dhe të rimi shu në dhejët e mija kartës, kështu që. Të ftuarit tanë në këtë program, Shkodranës e jo, kanë bërë aq shumë eloze për qytetin e Shkodrës, sa një për institucioneve kryesore bashkëpunëtore në realizimin e këti festivali, bashkisë i qytetit Shkodrës, ju siguroj që do ju jap një demo të madhe që mund të përdorni për të lançuar Shkodrën si një atraksion turistik i jashtëzakonshëm, të paktën edhe për një 10 vjet kemi material, mund të përdorni. Sepse është e vërtetë dhe nuk mendoj që janë elogjën, mendoj që janë të ndjera realisht, sepse ajo, si të shtash, energjia e gjithë grupit aty që bashkëpunëtoresha mirësia e madhe dhe pastaj gumzhin të gjithë Shkodra nga kjo fest e madhe, për që ishte një traditë. Imagino që unë për një vitë. Ti që ke qenë me vite të tëra, do të edhe shumë artistë të tjerë, edhe shumë kolegët mijat që kanë qenë, do jenë pjesë e paneleve të ndryshme, në sa herë që kujtojmë, me kujtojnë me shumë nostalgji dhe madhë dhe më vjen mirë, sepse Shkodra ka plot dashuri dhe kjo është
Mos e vërtet. Unë në fakt vetëm diçka do të thoja që është një fëmijëri edhe një periudhë që unë do t'ja uroja çdo fëmijë të sot. Realisht. Do ishte gjëja më e bukur dhe më me vlerë edhe nuk e di, më e pasur që çdo prind mund t'i duhet t'ja japi këtë hapësirë mundsi fëmijës. Ça më thon më parë kur mund të fjalë të bukura. Çfarë do sillni ju këtë vit? Çfarë do dëgjojmë ne pas një jave në Shkodër të krijuar nga ju? Është përsëri një bashkëpunim me profesor Çapalikuan? Po, më thënë dhe më Alfredin kam shumë bashkëpunime me profesor Alfred Çapalikun, edhe me kolegë tjerë, sigurisht, Gjajt Bushatin, Paulin Shtjefin që përmendet ju. Por, fryma e bashkëpunimit për këtë vit më gjeti me profesor Alfredin, duke nda disa konfidenca, kujtimesh me një e tjetin, me kënë se, si që bëmë edhe në bisedin tonë të njohur, ne jena rrit në shpinë e pionierit, në qendrën e kulturore të fëmijëve, sot, me festivalin, një në rritë bilet ashti që po dëgjoja fjalet me kaq shumë një shmerit e transmitume nga Rosela, unë po mendoja që vërtet është Shkodra, po Shkodra është fatlumet që pret edhe me safiret, sepse dhe kjo e zbukuran shumë. Ajo është një fest e madhe, e fest, ka qenë fest komtare, zënë qyteti. Marë komtare, edhe sigurisht kolori, po e përdori fjalin e mozaiku, është shumë i pasur. Dhe me thanë, në Shkodër, ke një pasuri komtare ato ditë festës, më ndaj me sinceritetin e botës minore. Marë shkas nga këto fjalë, nga kujtimet e mija të fëminis, prapë me dha një shumë një shmëri duke folë për kujtimin e ndjerë që ka qenë një nërë kolegët që ka ulltu gjatë me festivalin, Po, dhe kjo është pozitive, sigurisht. Po, ju punën e të tjerë kolozëve. Të tjerë duke kujtu Tonin Harapi ka qenë parënesh, Tonin Daje në fëmini teme, Leonard Deda, Robert Pranushi, drejtues të orkestrës të punës të udhëheqës artistik, Gjavidu Ikani, Ermir Kranti, ja kanë shumë dirigjenta, muzikantë që kanë personalitet që kanë punuar me këtë festivalin, merdhi një shmëri për me nda këtë konfidencë, si shnovë në shërët e momenteve kryuse, me mikun tim Alfredin. Edhe i thash, Alfred, thash, si kur të bëjmë një kangë që sjellë gjithë të frymë të gjatë të jetës tonë me festivalin, por edhe të gjithë atyre brezave që kanë hypë në këtë skenë në festivalin, me kaq shpresë që dëgjojmë tashti nga dy këngëtarë që po sa muzikant, po sa instrumentist, po sa këngëtar, e tjerë e tjerë. Dhe kena pa diçka. Unë nuk më ndoj se është momenti për me thamë shumë. Jo, dhe të rëgojmë komplet, jo. Por titull mund të thore. Pa tjetër. Festivali në thëret, në fakt, festivali në thëret, sepse festivali është një fest. Por në fund në qovë se s'kanë me në nërhy, me lanë është festivali i Shkodrës në thëret, dhe ka për qenë një... Kush ka me guxu me hish festivali i Shkodrës prej aty? Kush është ai burr që ka të kurajë? Duke gjithë këto fjallë dhe është i vrapë, s'ka kush kurajë me prej, po kush e di sa tjerë do t'intervistoni ju. Ne jemi në të morsh dhe festivali prap në thëret, mu më thiri si kompozitor. Këtë artist mirë i thëret me kujtimet e bukra, po dhe me interpretimet që në lanë sot, e kush e dizi sa mbresa kanë të tjerë që kanë kalu në skejnë e festivalit. Edhe marë një opinion publik që e ka njek me kash dëshëmjërsi. Unë du të përmendë në fëpinin të temë. Ne jemi rritë si artist aty. Unë, që s'kam kushkoj, se do të thëmë këtë fjallë. Kjo pa tjetër. Gjavit i ka një shoku i finis, Kolez Gajtani, Justina Alia, e sa artist të tjerë, kur kujtoj emocionet e Justines në interpretimet e kangëve të saj, kam një top të vogël, kërcen lartë, kërcen të... Po janë kangë bukra, më i bubrez, me fabula, me... Akullore nëste gjatë me reqe lë shumë. Me reqe lë qokolatë. Dhe janë këngë që kanë betur, ato këndonë bravo. Një botë fëminore që ka ardhë në mendit kryus, në inisiativin e mendimit kryus, por edhe në botën e pasur të interpretuzve, nuk ka se si, Zefqoba me Alfredin Vespathiri këtë festival, festivali i Shkodrës në tëret. Dhe, ju kam thënë pak më përpara, që do e mbyllim këtë panel sot me një lajmë, Festivali i Shkodrës në edicionin e ti që 60 ka thirrur
për ta prezentuar Engjina Sufi. Sa mirë. Kështu që do kemi mundësi pas një jave ta shohim të prezantoj, e të këndoj, e të hidhet atje të vit copë me ata kalamajt, po besoj do jetë një përvojë tjetër shumë e bukur, një tjetër yll në karrierën tënde. Sukses. Unë jam faleminderit shumë. Jam shumë e lumtur, edhe të, ju falenderoj edhe të falenderoj shumë për mundësinë edhe për ftesën. Jam unë nderuar që të jem pjesë edhe të prezantoj atë festival bashkë me ata fëmijë dhe jam e bindur, kjo është e sigurt që do jetë kjo një memorie dytë më e bukur e jetës time dhe sigurisht një augur shumë e mirë, se un festivalin e Shkodrës e mbaj mend si një nga augurët më të mira të jetës time. Shumë faleminderit. Uroj që të jap maksimumin. Shumë faleminderit. Tre herë, jo një herë. Tre. Të gjithë njerëzit të bëjnë gati fundjavën tjetër një udhtim për në Shkodër. Do kenë shumë gjëra të bukura për të parë, e për të shijuar, e për të ngrënë podeshën, e pastaj në darkë trenet festival për të mos u harruar. Për këtë ndim, unë duhet përmend edhe orkestrusin Shpëdim Saraci që ka punu me shumë kujdes me pasion. Dhe bërë shumë mirë që e përmend, sepse është një nga artistët që është rritë në... Jo vetëm, por nuk di nëse është... Pa diskutim ka ndodhur, është kapur nga të gjithë ata që na ndjekin prej 4 javësh motivi i videos që hap programin ton. Kënga është një sigël për festivalin e fëmijëve, e cila ka mbetur ndër vite, se si mund të mos mbesë ndër vite, kur ajo ka dalë nga duart e maestros Shpëtim Saraci. Shumë faleminderit. Mirësim. Faleminderit shumë që ishit sot. Faleminderit. Faleminderit shumë për festën, u kënaqëm.
Thank you.